Reformatoria në pensiona pa aksionin e energji janë shkaqet e vërteta, përse në zyrat e punës ka radhë të gjata. Qytetarët që presin nuk regjistrohen si punë kërkues, por për t'u shmangur pagesës e energjisë përmes dëshmisë të papunit, apo për të përfituar një ndim sociale. E gjithë kjo ngarkesë ka ardhur për pa disiplinim, do të thoshja, të qytetarëve në radhë të parë, dhe e dyta dhe shumë kryesore, që asnjëri nga ata punë kërkues aty poshtë nuk është një punë kërkues real. Të gjithë janë pretendent për të përfituar një skem, për të përfituar ndihmë ekonomike, për të përfituar mos pagimin e energjisë elektrike, për të mos paguar shëndetësinë, apo ku e diun se çfarë lloj-lloj mënyrash. Por një pjesë të fajit për radhët e gjata e kanë edhe njësitë e qeverisjes vendore, të cilat nuk angazhojnë në dhënien e këtyre dëshmive. Një problem shumë i madh do thoshja është delegimi i pushtetit vendor i të gjithë qytetarëve, të cilët i adresojnë pranë zyrave të punës jo për të kërkuar punë, por i adresojnë pranë zyrave të punës për të përfituar, për të marrë një vërtetim papunësie. Dhe qytetarët në rastin më të parë nuk pranojnë mundësi punësimi, po thotë më jep një vërtetim papunësie që unë ta çoj tek mini bashkia dhe të marr ndihmën ekonomike. Kjo gjë nuk ka për të ndodhur, kanë funksionuar ndryshe deri dje. Ju siguroj që nga sot e në vazhdim, pranë zyrave të punës vijnë vetëm qytetarët të cilët janë kërkues real. Sipas për të parandaluar radhët e gjata, qytetarëve u vjet në dispozicion një datë dhe orar të caktuar për të paraqitur prankës e zyre në rast të kundërt, të gjithë do të duhet të presin pas dyerve.